kemi në rrugën e marë për të kthy atë në vendin meritor, që LDK-ja është ndërtu si projekt politik për qeverisë dhe për qenë para. Zoti Selmanaj, lidhja demokratike e Kosovës apo ka dalë nga një proces i brendshëm zgjedhor, ku ka zgjedhur strukturat e saj lokale edhe qendrore duke i dhënë kryetarit aktual edhe një mandat të plotë. Sa mendoni se, ose si ka dalë nga ky proces zgjedhor LDK-ja? A ka, mendoni se e ka fuqizuar? Mendoj që po, ka qenë një proces shumë demokratik, shumë masovik, mbi 35.000 antarë kanë marrë pjesë në gjitha zgjedhjet, në gjitha strukturat e LDK-s, prej nëndegve, degve, deri tek kuvendi qëndror, i cili zgjodhi edhe kryetarin për një mandat të ri, sepse mandatin para prakë ka pas të gjysmën, do mund tash e kemi me mandat plot kryetarin zotin Lumjera Pëtijgjiku. Shumë shpejt do ta kemi edhe mbledhjen e këshillit përgjithshëm, i cili do të zgjedhë kryesinë e ri dhe do dalin organet e reja drejtuese të LDK-s. Jam i bindur që LDK-ja po rikthehet fuqishëm, jam i bindur që potenciali dhe oferta programore që ka dalë edhe me projektin ose them programin Rruga e Re është një ofertë serioze për shtetin e Kosovës, është një ofertë e cila bazën saj e ka në zhvillimin e këtij vendi, emancipimin e këtij vendi, prosperitetin e këtij vendi, por jo në politika populliste çfarë jemi mësuar të shohim kohë të fundit. LDK-ja nuk është parti populliste, LDK-ja nuk bën politika populliste, sepse tek e fundit populistët në fund e hajnë kokën e vet, përfundojnë në humnerën që provojnë t'ia ndërtojnë tjerëve. Jam i bindur që po them, ky proces zgjedhor i mbrëmshëm ka nxjerr energji të reja, ka nxjerr kuadro të reja, ka nxjerr them energji dhe sinergji të përbashkëta dhe jam i sigurt që jemi në rrugën e marrë për të kthy atë në vendin meritor ku LDK-ja do duhet ta kishte në Kosovë. Unë jam i bindur që LDK-ja është ndërtu si projekt politik për qeverisë dhe për qenë para, pavarësisht rrethonave historike të cilat na kanë ndodhur. Mendoj që është koha kur njerëzit po e shohin dhe mund të bëjnë krahasimin tashmë me gjitha qeveritë kur LDK-ja ka qenë qoftë me hise, qoftë në udhëheqje dhe tash është lehtë të bëhet diferenca. Nuk ka më parti politike në Kosovë që nuk janë provu. Të gjitha i kemi provu dhe kjo është e mira mendoj për vendin dhe tash njerëzit mund ta bëjnë krahasimin. Edhe me PDK-n, edhe me LDK-n, edhe me AK-n, edhe me Nismën dhe së fundi me lëvizjen vetëvendosje. Dhe në fund vendosin në çfarë faze dhe në cilat etapa Kosova ka qenë së paku në dur më të sigurta, së paku pa afera korruptive, por edhe me projekte të mëdha zhvillimore për vendin. Mendoj që këtë do duhet të ishte fokusi edhe i njerëzve dhe unë jam i bindur që këtë fokus ne e kemi artikuluar qartë në programin Rruga e Re, që mendojmë që tërë potenciali kësaj shoqënie dhe kësaj politike do të jetë zhvillimi, zhvillimi, zhvillimi. Nuk bëhet ky vend me narrativa për luftë, nuk bëhet ky vend me narrativa duke fytyrt, nuk bëhet ky vend duke ndërtu, them, video se si është qeverisë dikur dhe me duke etiketu personazhe të caktuara, përfshirë këtu edhe eksponente partive politike opozitare, njerëz nga Kosova po ikin për shkak të mungesës zhvillimit dhe mungesës së perspektivës tyre. Fokusi jon do të jetë në krijimin e të gjitha parakushteve që çdo njeri në Kosovë ta projektoj jetën e vetë, të ardhmen e vetë, në shtetin e vetë, ku është derdhë shumë mund, gjak, djersë për ta kriju dhe për ta ndërtu. Ta sjellë situatën ku pas 24 vitesh shlirim dhe pas 15 vitesh pavarësi, që çdo i ri në Kosovë, ose mos ta teprojnë është çdo i ri, por çdo i dytë i ri në Kosovë, të mos ta projektoj të ardhmen e vetë në Kosovë, por të shef rrugë alternative jashtë Kosovës, kjo është mendoj tragedia më e madhe që i ka ndodh vendet dhe fatkesisht kjo po i vjen si rezultat ose si dhurat nga politika dhe sidomos nga politikat populiste që kanë mendu që një grusht vota vlen më tepër se digniteti, integriteti dhe perspektiva shtetit dhe të ardhmes fëmijëve tonë këtu. Pavarësisht përpjekjeve që i ka bën reformim edhe LDK-ja apo edhe PDK-ja, prapë se prapë vazhdon të thuhet se gara për zgjedhje tashmë do të jetë për vendin e dytë ose tretë. A mendoni se me këto hapa që ka marrë LDK-ja me atë plan programin e ri politik, pra me rrugën e re, do të arrit ta sfidoj seriozisht në zgjedhje tashme partinë në pushtet, pra zotrin Kurti dhe ta në posht? LDK-ja me potencialin e vetë intelektual që ka, me programin e vetë që ka, me platformën politike të saj, unë mendoj që është atë serioze në veprimet e saj dhe në sjellën e saj dhe në qasjen e saj, sa që jemi të bindur që kjo do transmetohet edhe tek njerëzit dhe njerëzit do ta akceptojnë që LDK-ja vërtet është ajo LDK-ja e cila ka qenë gjithmonë,
e gatshme të sakrifikoj gjithçka për të mirën e vendit, e gatshme që të punoj shumë për të mirën e vendit dhe gatshme që të zhvilloj vendin. Prandaj unë mendoj që kjo do të përkthehet tashmë edhe tek njerëzit dhe njerëzit do ta shohin LDK-n si parti politike, siç ka qenë gjithmonë, shumë serioze dhe përgjithshme për interesat e shtetit Kosovës. Prandaj nëse këto akceptohen lehtë nga njerëzit, unë jam i bindur që po akceptohen çdo ditë më shumë, LDK-ja me akceptimin e atyre vlerave nga njerëzit konkurron për çën e para. Ne nuk je, unë kam thonë gjithmonë, LDK-ja me vlerat të saj burimore që i ka, nuk është ndërtu si parti për qenë e dyta, asë më pak e treta. Por rrethanat historike, politike, në kanë vendosë kështu, kam thonë disa herë, kemi marrë një rezultat të pa merituar në zgjedhjet e fundit nacionale, nuk e ka merituar LDK-ja këtë rezultat, por me gjithatë e situata është faktike, kështu njerëz kanë menduar për një periudhë caktuar, por jam i bindur që i kanë provuar edhe këta, sepse shumë shpesh është përdorur kjo shpreha ti provojmë, pavarësisht që unë kam thonë disa herë shteti nuk është një biçikletë, që ti themi hajt një herë ta provojmë, duhet të kemi kujdes sepse po tregon që një person nëse eventualisht ka çështje të mbrapsht për shtetin, çfarë orientimi të dëmshëm mund të jetë vendit. Do të mendoj që zoti Kurti është shembulli më eklatant, ku njerëzit duhet të reflektojnë për të parë që shteti nuk duhet provu. Shteti ose zgjedh përmes zgjedhjeve duhet të zgjidhë njerëz më të mirë që ka ky vend, gjithmonë në funksion të mbrojtjes së vendit, por edhe më rëndësishmja pas kësaj është që të zhvillohet vendi. Prandaj ne po jetojmë këto, si ta shohim Kosovën, një vend i cili na mundson të jetojmë, zhvillojmë jetën tonë dhe të fëmijëve tanë në këtë vend.